Dora di Istria, me emrin e vërtet Elena Gjika, lindi në Rumani më 22 janar 1828 në Bukuresht dhe vdiq në Firenze në vitin 1888. Kjo poliglote e vërtet ishte pinjole e familjes shqiptare Gjika, që u largua nga Shqipëria në shekullin e 17 dhe u vendos në Vllahi e Rumani, duke nxjerr figura të mëdha politike të Rumanisë, Moldavisë e të tjerë. Shpejt, ajo u bë një nga intelektualet europiane më në zë të epokës së vet. Spikati veçanërisht në botimet letrare, si dhe me studimet e saj historike, folklorike, e mbi të gjitha si luftëtare e palodhur për çështjet kombëtare sociale të popujve. Elena mori pjesë gjallërisht në lëvizjen kulturore përparimtare të Europës, si kundërshtare e sundimit despotik monarkist dhe shtypjes kombëtare. U radhit në mes të 10 femrave më të ngritura intelektualisht në botën e asaj kohe. Për krahu, nxehtësisht rilindjen kombëtare shqiptare, mbajti lidhje të ngushta me veprimtarë të shquar të saj, si Jorenim Derada, Dimitër Kamarda, Zef Jubani, Zef Serembe, Thimi Mitko e të tjerë. Ajo rrau mendimet të organizimit e lëvizjes kombëtare, sidomos në vitet e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Pra, kontributi i saj në politik edhe letërsi ishte jashtëzakonshëm.